E dini vetë që Alka është në qerdhe edhe sot më trajme nuk ka shkollë, kështu që dashtë me përdor këtë ditë me kalu bashk, se prej se ka lind Alka unë me to mo asnjëherë nuk kena dojë kështu vi, gjithmonë e kena pas Alkën mas vetit. E krejt kur shkojnë në fëmijë e din se qysh është ajo e dolnja. Po, edhe by the way, pse kërkush nuk më ka thonë që draftat në telefon të vjetër nga TikToku fshihen kur ta merr telefonin e ri. E nuk e keni idenë sa videon ja kom pas përgatit. Do më thonë të merë. Që kalzoj sot se qka po du me vesh. Masi është halon mëngjes, edhe vendosa me vesh diçka pak ma thjesht. Dova këto pantallona, bashkë me këtë maicën, me krah të gjatë, polo. A më tash që duken që të dyja bashkë tybe nuk e di a më njerë që shkoj t'i hekurosi se katastrofë. Inshallah nuk i kom hekuros shkret edhe nuk kom ndrot mendja. Edhe penoj rrypin. Këtë fit e di që kishin dok bomb në parë shtikla, ama po kam qef ma najt pak ma chill. Kështu që shkoj me këto. Se di qysh prej pantallonave nuk po vrejen këta rrypat gold. Po në bashkë si çizme. Mendoj se pantallonat janë ekstrem gjata. Pinoj vetëm që që ta vadh me u kombinu me këta dy tjerët. Peqas parfimin. Një milisekondo ka mungon me ndru fitin. Tash që kjo pot nuk po shkon. Më do këtë shkreti hekurosa, se i ndrova për qëto trenerkat, cilët i kanë këto edhe tash që ta vodh, nuk po më shkojnë. Ta nuk i kom në moti. Se me i bi qëta. Tash qas parfim prap. E dhe inshallah këtë jaknë ka nevojë për me hekurosa, më seriozisht nuk kam kohë. Kështu që, edhe këtë çantë, buskuqe, po më daj lapsin, dhe këpucet. Mendoj që kanë me shku këtu aks. Definitivisht po. Ma shumë aksesor nuk po ndaj, vetëm po më shkon nerva që që kjo jaknë që është pa hekuros. Pa haj tash, çka me i bo? Dhe përfundimisht le t'jetë ky fit jem për sot. Na shihemi shumë shpejt me naj video tjetër.